Mirëdita të nderuar teleshikues të radhës televizionit shqiptar, jemi në arenën e Demave, drejt për drejtë java 6 e kampionatit të futbollit të femrave. Përballë njëra tjetrës, Partizani dhe Vllaznia që kryeson kampionatin me 15 pikë të plota. 5 ndeshje në 5 fitore. Ndërkohë që Partizani me një ndeshje më pak sepse nuk ka luajtur ende takimin e javës së parë me Apolloni ka 4 fitore në 4 takime. Një Partizan që të paktën në fushën e vet ka bërë goleat 12-0 me Lushnjë, 16-0 me Tiranën, ndërkohë që në transfer ka mundur Teutën 14-0 dhe Ignatia 2-0. Një Partizan që pretendon, por ndërkohë Vllaznia është fituese në fuqi e kampionatit. Dhe jemi ende në pritje të dyja skuadrave për të zbritur në fushën e lojës në drejtimin e ndërkombëtares Emanuela Rusta dhe asistentët të saj Ediana Kapxhiu dhe Blerina Halilej dhe arbitra 4 Kesi Tafili. Shumë shpejt do të rinjohet edhe me formacionet e të dyja skuadrave. Partizani që zbret në fushën e lojës me Spau, më pas Gjeqi për të kaluar tek Silva Maria Giulia, Metalla, Mema, Lopez Ribeiro, Kotarja, Kadriu, Ferreira dos Santos, kapitenja skuadrës De Gjonaj dhe Alvaranga, ndërkohë në solin rezervave Beqiraga, Koka, Loci, Santos Silva, Simoni, përgjigjet Vllaznia, trajnerit Nikoli Leka me dhe tashmë skuadrat kanë zbritur në fushën e lojës, pra përgjigjet me portierin Damiao, më pas Ahmadi, Berisha, Borçi, Curaj, Megidoqi, Esmeralda Franja, kapiteni i skuadrës, Jones, Presli, Ramadani dhe Vuksani, në solin rezervë, Bajraktari, Caka, Fernandes, Modesto, Tauna, Matia, Mustafaj, Mustard, Ndoci dhe Vlucaj. Një luajtur 4 takime në këtë javë të 6, Apollonia ka mundur Lushnjë 19-0, Gramshi ka fituar me Teutën 15-0, Barazim 1-1 Ignatia me Kino Studio dhe 2-0 Laçi me Tiranën. Vllaznia që vjen nga fitore 10-0 në javën e 5 me Tiranë, ndërkohë që shofi dhe grafikisht formacionet e dyja skuadrave, Aurora Serrare përballë Nikolin Lekës. Kuqe blu Vllaznia me kuqe Partizani, sa ka që javë që vjen do t'jenë dhe kualifikuese dhe kampionatet Europian të moshës dhe në 19 vjeç në futbol për vajzë, grup që organizohet në Shqipëri. Në stolin e rezervëve të Vllaznisë dhe presidenti Kuqe Blu Lazar Matia, në funksionin e zyrtarit të klubit, ja dhe Nikolin Leka. Janë grumbulluar të dy skuadrat për bërë dhe betimet e fundit për para kësaj sfide. Një sfidë që në fakt në këtë të djelë të mesditës ka të rrequr shumë pak njërës. Vazhdojnë futbolli i femrave në Shqipëri të mos ketë interesi si që ka futbolli i djemve. Në kraun e majtë e kranit Vllaznia, në kraun e djathë Partizani, ndërkohë që kjo është ndeshja 5 në 6 javë të kampionatit që vjen drejt për drejt në rrjetet e radio televizion shqiptar. Jemi drejt për drejt në RTS Sport nga Arena Demave. Emanuela Rusta dhe Megi Doçi bëhet gati ndërkombëtarja të jap vërshëllime dhe ka nisur tashmë sfida me topin e parë nga qendra Vllaznia. Ahmadi në kraun e majt pasi kombinimi me Megi Doçin
qarkullon topin Vllaznia derisa të gjejë pozicionin e goditjes. Miki Doçi. Ja largojnë topin nga kontrolli lojtarët e Partizanit. Vuksani në qendër së bashku me numrin 17 Presli. Harkimi nga e djathta Borçi e vetme, por në pozicion jashtëruaj ka një frambur të ngritur nga Ediona Kapxhiu. Pavarësisht pozicionit jashtëruaj, shfaqje të rrezikshme Vllaznia. Ishte numri 21 Jones, e cila ishte në pozicion jashtëruaj së bashku me Borçin. Mundohet të bëj presingu skuadrës shkodrane. Edhe një herë Jones, nga bonë pasimi në saj. Erizon Jansore për Vllaznin, Ramadani. Me këtë rivënje të gjatë, mundohet të vërë lëvizje. Lojtari të saj ishte Borçi, që përpoq të merrte fundore në krahun e djathtë, tjetër rivënje anësore për Vllaznin. Ramadani. Jones përsëri Ramadani dhe këtë harkim të mirëshëm dhe goli i parë. Goli i parë i Vllaznis që mban për autore Meki Doçin. Ka shënuar duke shfrytzuar dhe daljen e gabuar të portierit të Partizanit. Spall që në minutën e dytë kalon avantazh Vllaznia. Shënon Meki Doçi. Me shumë përvojë. Vllaznia kalon avantazh 0-1, shohim edhe një nga përsëritja harkimi Ramadani, dalje gabuar e Spallës dhe Doçi që vetëm e ka shlyrë topin me kokë. Në krahun e djathtë portierit të Partizanit, detyrohet Partizani ta luajë edhe një herë topin. Ja marrin me një herë Doçi. Doçi, këmbgul Meki Doçi dhe nuk arrit të godasë. Kadriu Franja. Sërish topi në këmbët e shkodranëve. Vuksani. Ramadani. Përpiqet të shtrojë lojën Vllaznia. Borçi. Ishte Jones. Metalla. Metalla që kërkon në numër 7 Partizanit Alvarangën. Më pas edhe Amaral Silva, por nuk ka shkuar më tej Presli. Gjeqi, rivënjansor për Partizanin. Minuta e 4, 0-1, autore golit Meki Doçi për parë 2 minutave. Topi gjatë. Dhe duhet të ishe vendosur më mirë Borçi, mund ta kishe përfituar atë top Metalla. Sërish topi për Partizanin Mema. Presli më pas Vuksani e Arbenita Curra që kthejnë topin tek Damja, e cila ka nisur më gjerë. Vuksani. Ramadani. Jones. Rivëllansuar për Vllaznin. Prekja fundit e numrit 11 Kadriu. Sërish Ramadani në këtë rivënje me duar, vendosur në krahun e djathtë mbrojtjes të Vllaznis. Kadriu. Franja. Rivali jetësore për Partizanin. Afrohet numri 6, Ferreira dos Santos. Mundohet Partizanit të shkojë me forcë të shumta përpara.
ende nuk e ka vizituar seriozisht Porto Shkodranë rrëmbët topin e Ramadani. Mbyllë Kotarja. Metalla në këtë goditje, drejtë në duart i Damjaos. Kjo është pra vizita e parë serioze e Partizanit në 6 minuta lojë. Jemi në një goditje dënimi për Partizan. Ndërhyrja ndaj Alvarangës. Topi gjatë. Franja. Miki Duçi. Pasimi në vertikale për Jones që i drejtohet portës së Partizanit. Jones ka gabuar në gjuajtje. Mund të ishte centruar pak më mirë, të kishte ecur dhe pak dhe të godiste. I kishte të gjitha shanset të gjente golin e dytë. Jones e vetme përballë portës së Partizanit. E shohim edhe njërë nga përsëritë e 7 minuta lojë. Kadriu. Rëmbët topin Ramadani. Më pas Borçi. Borçi në kraun e djathtë. Borçi dhe Lopes Ribeiro. E shohim vendimin e Diona Kapgjiut. Kemi goditje këndi. E para për Vllaznin. Ndërkohë ka mbetur dëmtuar Ferreira dos Santos. Ferreira dos Santos dhe Borçi në këtë përplasje kur Vllaznia ka fituar goditjen e parë nga këndi. Është gritur Ferreira dos Santos. Megi Doçi nga këndi. Megi Doçi, tjetër goditje këndi. Por më parë shprekur nga lojtarët e Vllaznis, ka qenë pikërisht Borçi, e cili ka tentuar të godasë fluturimthi, vetëm rivënjë fundore për Partizan. Ka ardhur nga mbrapa shpinës. Doçi. Pasaj Jones, Franja. Arbenita Curej. Ahamadi. Franja. Franja në zonë rrepsisë Partizanit. Edhe njërë Curej. Franja. Shumë i fort pasimi i Arbenita Curejt. Kombinimi me disë njëra tjetës, Arbenita Curejt në kraun e bajt. I drejtohet zonës e rëpsis, por në dy kohës pao e pasigur të përsërit e dalje. Me një dhe rekuperon në të topin në lojtarët e Partizanit dhe njësë këtë kundërshtim Kadriu. Pasaj dhe Lopes Ribeiro, Presli. Presli dhe Metalla. Ishte Alvaranga, rivënia e ansuar për Partizan. Sierral Herë, me probleme portierja Partizanit. E kemi theksuar dhe gjatë ndeshjeve që kemi transmetuar. Në përballjet me Lushnjën dhe Tiranën, është parë mirë efektiviteti dhe efikasiteti i sulmit, por Partizani asnjëherë nuk është parë në fazën mbrojtëse dhe portierës. Ky është gol i parë që pson në 6 javë kampionati. Niset përsëri Vllaznia. Spao e topin e kthyer nga numri 23 Kotarja. Kotarja. Nga bona pasivit e saj.
Franja kërkon një pikë pasivje, ka shvendosur lojën në krahun e djathtë e mban me vështirësi Jones dhe Ferreira dos Santos e rivën një fundore për Partizan. Një 10 minuta loj. E qetë skuadra shkodrare. Faul. Godit dënimi, shkarton faul numri 8 i Vllaznis, Verona Berisha. Rivën janë sorë për Partizanin. Ferreira dos Santos. Pasaj edhe Amaral Silva Giulia. Borçi në dyrëfrim në numëri 5 të Partizanit dhe Gjonej. Gjones, Miki Doçi. Ka shpagur për një qasë me më dhe pasaj e lëp topin për njërë për detarëve të Vllaznis në kraun e majtë. Nuk arrit Gjones, nuk arrit Borçi pasaj të vijet në kontrol dhe detarë për balë portës së Partizanit. Rivënia është përsëri për detarët e kuqe. 13 minuta lojë. Nisët për një herë, numër 9, Silva Amaral Maria Giulia. Kotarja, detyruar ta kthej tek SPAO. Kotarja ka bërë më thjeshtë mbrojtjen e katërdorit të Partizanit. Nisët Ferreira dos Santos. Franja, Mema, në dyluthim me Ramadanin edhe një herë, Smeralda Franja. Metalla, ndërhyn Fuksani. Pasaj Verona Berisha. Ramadani. Jonas. Ramadani Franja. Berisha. Këte e topi pas në prava vite kë Presli. Nga bon në pasim Arbenit të Sure. Edhe një tjetër, Vuksani. Jones, Franja, Ramadani. Ramadani kërkon një top në qendër të mbrojtjes Miki Doçi. Merula Berisha është më tepër në zotrimin e topit skuadrës shkodrane. Franja, Ramadani, Miki Doçi. Pasimi njërë, mimi njërë shumë për kapitenin e Vllaznis, Esmeralda Franja. Mes shumë vërshësive lërgot dhe djone. Pasaj ka dyju, Verona Berisha. Në për në pasip, kemi faul, godi e dënimi për Vllaznin. Ndërhyrja e numërit 11 ka dyju, ndaj Verona Berisha, së është konsideruar faul nga Emanuel Rusta, e cila më parë ka lejuar avantajë dhe më pas ka ndërhyrë. Godit e dënimi e pranë topit dhe tjetë e autoria golit e vetëm në këtë svit. Miki Doçi për të harkuar. Miki Doçi me shumë vërshësive skuadra Partizanit. Ka vetëm rivën një nësore. Ramadani. E ndërkohë goditja e dytë nga këndi për Vllaznin.
në krahun e djathtë të sunit. Sërish nga këndi Megi Doçi, grumbull lojtar është përpara portierit Spall. Megi Doçi e pasoi Jones që nuk arrit të luaj plotësisht. Ndërpret edhe një herë tjetër lojën Emanuela Rusta, faull në zonën e rrëfësisë së Partizanit. Bëdi dënimi për skuadrën e trajnerës Aurora Seranaj, ishte kotarja që u dëmtua në atë përplasje me lojtarë shkodrane. Asgjë për të shqetësuar për numër 23 të Partizanit. Spall, që duke se të të kërkoj topin e gjatë, për ka preferuar pasoj shkullet si për det gjone, dhe duhet dar nga zona e vetë Partizanit. Dhe zinja në momentet saktuar edhe për lojtarë që ka bënë edhe presingut. Berisha, Vuksani, Ramadani, Presli, përse i Vuksani, Ramadani, i ka ikur topi nga kontrolli Jones, rivën janë sori për Partizan. Me topi ndërduar Ferreira dos Santos, ndërko Metalla dhe Verona Berisha luajnë edhe me duar, ka mbulime të ashpra në momentet saktuar të lojtarëve njëra me tjetër. Franja. Doçi. Nuk arrit ta tribloj Gjeçin, rivën jansori për Partizan, për Vllaznin. Dalje shpejt, jashtë kjo goditje e kapitenit së Spall dhe Franja ka patur dhe devim topin nga Spall, goditja 3 nga këndi për Vllaznin. Ndërsa jemi në minutën 19 takimit, shohim edhe njëherë deportimin e Esmeralda Franjës dhe devijimin e topit nga Det Gjonaj dhe portieri Spall. Doçi tenton portën, e ka prekur për një çast Spall. Curaj, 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 ka bën në pasip Ferreira dos Santos. Edhe një tjetër Ferreira de Santos, Metalla. Nga bond. Rivënia e sfull për Partizanin ishte Mema. Edhe pas edhe Metalla. Dhe mbe topin Ferreira de Santos, Jones, Borçi. Mema. Pasaj të Gjonaj, Jones, Jones shumë e fort, nuk arrit topi të Megi Doçi, ka shkaktuar faull. Kemi goditje dënimi për Vllaznin. Pra, faulli është i numrit 9, i numrit 6 Ferreira dos Santos. Por dhe i kapitenin së Partizan dhe Gjone, i cilë nga mbetur e dëmtuar vetë. Pra, 20 minuta luaj, gjithçka në kontrolin e Vllaznis, që ka arritur të dhe kaloj shpet në avantaj me Megi Doçi në minutët e dytë.
ka kërkuar dhe ndihmën e asistencës mjekësore kapiteni i Partizanit Det Gjonaj. Largohet për një qasë të pra Det Gjonaj, është me lirëtarë më pak Partizanit. Doçi pranë topit, si gjithmonë, në goditjet standarde për skuadrën shkodrane. Doçi. Doçi në këtë goditje drejt në duart e portierit Spao. Spao. Pasaj dhe Alvaranga. Curaj. Ahmadi. Ka i përket të topit me dorë të Ahmadit. Faull, goditje dënimi për Partizanin në hyrë të gjysë fushës së Vllazërisë, rikthehet në fushën e lojës Det Gjonaj. I drejt vendimi e mbi Emanuela Rusës. Kotarja. Topi gjatë. Ndërri me njerë Arbenita Curaj. Ndaj numërit të nëndë. Silva Amaral Maria Gjulia. Bje dhe kjo opcion i sulmit për Partizanit. Shohim dhe ta njerë në Aurora Serara. Gjithë një në orientim të skuadës. Sigurisht që pasë 4 fitore është rallësi në shumicën e raseve me goleat, nuk do të mund të apraloj brënda qëngjës e vetë një humbje, edhe pse luhet me kampionën e në fëqit të futbolit të femërën në Shqipëri, ndërko tjetër goditje dënimi për Partizanit. Kotarja, ka dalë Damjao, zotron topin. Tjetër mundësia pa shfrytëzuar nga skuadra e Partizanit. Ramadani. Verona Berisha, edhe një tjetër Ramadani. Jones, në këtë dy luftim, me Ferreira dos Santos, duhet shpejtësia në krahun e djathtë. Borçi, Jones. Shumë i leta i pasim për Megi Doçi, e cila në lëvizje si i përkërkon të mërë të topin për të drejtuar portës Partizanit. Kadriu ka rëmbyrë edhe njërë tjetër topin Gjones, Verona Berisha Franja, Ramadani. Luhet në zonat në ngushta, aty ku asë një palë nuk ka mundësi të bëgjë. Metalla, hapet loja në kraun e Gjeqit, më pas Alvaranga. Alvaranga dhe Arbenita Curaj dhe goditje dënimi shkakton faull Alvaranga. Alvaranga, Diaz, Victoria, Talita. Emanuela Rusa që këshillon edhe Alvarangën. Borçi. Kjo është koridori për Ramadani, Ramadani dhe Ferreira dos Santos, Ramadani i drejtohet zonës rëpsisë Partizanit, Ramadani edhe njërë tjetër ndërrim brotja Partizanit, pëse kjo Rafi Shat e Begi Doçit, gjithë shka e letë për spavën e cila e ka njësë Begi Herloj.
Amaral Silva, Maria Giulia, Metalla. Metalla, ndërhyrja vendimtare, Verona Berishës, Rivan Jansor për Partizanin. Ndërkohë që Vllaznia rreshtohet me të gjitha forcat tashme në mbrojtjen e saj. Plasohen zonat boshe, faulli Verona Berishës ndaj Amaral. Ferreira dos Santos, tjetër ndërhyrje e përsëri i vënë Jansore për Partizanin. Ndërkohë jemi në goditje këndi e para për Partizanin, 3-1 goditje të këndit për Vllaznin, 0-1 shifrat e goleve, fiksuar që në minutët e dytë me golin e Megidoçit. Arkimi, ka dalë Damjao, faull ndaj portierës Vllaznis. Ndërkohë, me njerë ndërhyrja stafit mjekësor, është portiera Damjao dhe një lojtare Vllaznis së shtrirë në tokë. Në këtë përplasje me njërën prejtetarë brazilianët të Partizan, edhe një tjetër në tërprerje loje. Kjo është dyta gjatë kësaj pjesët të parë, fillimish për Dezione dhe tani për dy lojtarët të Vllaznis. Da të rinjë njës loja, gjithë në regull për të dyja lojtarët e Vllaznis, ndërko që gjenë momentin Aurora Seranaj të orientojë dhe skuadrë e rikthehet edhe Kotarja në pozicionin e saj. Dhe dënimi për Partizanin. Ndërhyrja e numri 21 Jones ndaj Dejonaj. Tjetër përplasje me amerikanën e Partizanit e Vllaznis. Ramadani, pasaj Verona Berisha, Megidoçi, jep drejtim topit, Borçi. Borçi në kraun e djathë, në pasaj ndërhyrja e Ferreira dos Santos dhe goditja 4 nga këndit për Vllaznin, 4-1 goditje këndit. Në pranë flamurit këndit në kraun e djathë, sulmit shkodron Megidoçi. Cila bëndë gati të harkoj, Megidoçi. Amar trajektorit ka buar topi, rivënjë fundore për Partizanin.
duke se ka probleme, fokusohet edhe duke qaluar. Miki Duçi. Kotarje. Pasaj Verula Berisha në kombinim me Ahmadin, topi luhet nga Vuksani me mbetutje për nga Ramadani. Borçi, Ramadani. Franja, mbarja jo i mirë. Ja dhe i ndërhyn lojtarët e Partizanit, ishte Mema në prekje në fundit dhe Gjone. Rivani ancore për Partizan. Ndoshton Franja vendimin e Diona Kapgjiut. Alvaran Avaral Silvi. Avaral Baria Silvia Giulia. Paul ndërhyrja e Metallës ndaj Verona Berishës, ndërkohë ka nerva nga numri 22 e Partizanit. Këshillon edhe një herë tjetër Emanuela Rusta. Fokusohet Metalla. Vuksani. Doçi. Doçi, vetëm rrjet e jashtme rivënie fundore për Partizanit. Pran golit të dytë Vllaznia. Në minutën 33 takimi shfaqet përsëri Doçi. Shohim edhe një nga përsëritja. Ka ruajtur dhe pozicionin jashtë luaj me Doçi. Tjetër i vënë një mbansori për Partizanin. Amaral në dy luftim me Fuksanin Mema. Mema dhe Presli. Mema vendoset mirë. Presli ja ka hequr topin nga kontrolli. Katriu. Metalla. Metalla. Topi për Gjeqi në kraun e djath. Gjeqi. E më pasë Ahmadi. Franja në këtë kundër shumë ndazinja. Franja ndoshta e te proj do duhet kisha pasuar me gjithë atë ndërhyrë Ferreira dos Santos e rigën një ansorë është për ndazinjë. Borçi. Edhe njërë tjetër Claudia Borçi. Borçi, Borçi, Borçi e vetme dhe ndërhyrja Spaos dhe shpëton Partizanin nga psimi i golit të dytë. Kemi goditje këndi, është e pesta për ndazinjë. Në minutën 34, tjetër mundësi për Vllaznin për golin e dytë. Ndërhyrja e Spaos pozicionale në këtë moment. Rakimi nga këndi. Del Spao. Pasaj Doçi. Rivë një fundore. Arkimi në të moment nga këndi u bën nga Arbenita Curaj. Ja tek fokusohet edhe Claudia Borçi. Por dhe Vuksani. Ahmadi. Një gënë një nësori për Partizanit. Doçi. Dalje e shpejtë Arbenita Curaj në kraun e majtë Arbenita Curaj. Tjetër goditje këndi. Shkon në 6 me 1 goditje të këndit për Vllaznin.
Ndërko, delegati i Federatës Shqiptare të Futbolit në këtë ndeshje është Endi Hyka, që është dhe përgjithësi i futbolit të femrave në Federatës Shqiptare të Futbolit. Tjetër arkim nga këndi të Spao, ishte me Gjidoqi Franja. Franja kërkon ndihmën e shoqeve. Franja, Arbenita Curaj. Curaj. Mban gjatë, topin ka ndërhyrë Kadriu. Ferrer dos Santos. Kadriu, Metalla. Kadriu. Rëmbi topin edhe një shkodranet Franja. Pasimi në vertikale për Borçin, por është për shpejt në dalje Spauri, i vënjancore për Vlasni Rabadani. Tjetër i vënjancore për Shkodranet. Ramadani. Gjonës pasaj harkibi Ramadanit. Dhe Gjonë. Ka shqetësimi lojtarë në Shkodrane, bëjnë për sigur nga ta. Ramadani. Ramadani. Më pasa Amadi, Amadi. Në këtë goditje kanë të hyrë Mema. Këmë gullë Lazinja, Verona Berisha. Franja. Kadriu. Edhe 7 minuta dhe në përfundim të pjesës së parë. Gjithë një 1-0 për Vllaznin me golin e Megidoçit në minutën e dytë. Sigurisht që për shkak të ndërprerjeve për Dedjonën dhe portierin e Vllaznis Damjao dhe njërin prej mbrojtësve do të ketë dhe minuta shtesë në këtë pjesë të parë. Kemi minimalisht duhet të jenë 2. Kombinimet e lojtarëve të Partizanit, Mema. Gjeqi, pasaj Amaral Maria Silva Gjulia. Nuk arritë të zotroj Mema. Doqi, Doqi, Shpang Bukur, Ferreira, Dos Santos, Doqi, ka dy pika pasimi për Veron Gjones. Gjones edhe njerë Megi Doqi, Megi Doqi, ndërin dhe Gjonaj. Curaj. Gjeqi. Ramadani. Me pasimin në Vuksanit, del për parë Lazinja Gjones. Megidoqi. Preferoj një pasim me themër nga për Verona Berishën nga pas, por ishe e pavendosën në unitetit Vllaznis, kërëjohet kjo mundësi, por në pozicion jashtë loje, ka driu e Partizanit. Vuksani. Lëria Gjones. Tjetër i vënjansor për Partizan. Kemi në kështu në 5 minuta dhe fundit të pjesës parë. Edina Kapgjiu, që kërkon vendosje dhe respektimin e vendit ku doli topi nga Ferreira dos Santos. Metalla.
shtalla dhe pastaj pretendojnë për godinë dënimi, shohim vendimin e Emanuel Arus, ka mbetur e dëmtuar njëra proletarëve të Partizanit. Ky ka qenë në dy luftimi, pra ishte Alvaranga në ndërhyrën e Arbenita Curret, edhe një herë tjetër ndërhyn stafi mjekësor i Partizanit. Ndërhyrja e tretë në këtë pjesë të parë. Nga stafet mjekësore të të dyja skuadrave. Të ndërprerë, dhe të largohet e shëgjurur nga stafi mjekësor. E njësë kështu me rivali ansore, Ferreira dos Santos. Metalla. Ferreira dos Santos, tjetër ndërprerje lojë nga Emanuel Arusta. Curret. Përse i doqi. Edhe një arbitrin të Curret. Verona Berisha në dy luftim me Memën. Verona Berisha. Doçi. Kotarja. Kotarja. E në fund fiton këtë goditje këndi vllaznia. Kjo është e shtata. Shohim edhe një herë këtë moment ku Partizani kërkoi goditje dënimi. Ndërysë pao, sërysë shërinë sërën portën e Partizanin nga flamuri këndit, Megi Doçi. Gjeqi. Doçi. Amadi. Shumë i fort, pasivi, pas shpinës së mbrojtjes së Partizanit për Gjones, e cila me vërshësi e ka mbajtur topin në zotrim Gjones, dërin spao. Spao. Pasaj Alvaranga edhe Jera Amadi në dyluftim me Lopez Ribeiro. Bëhet gati tash për Casey Tafili për të akurtuar minutat shtesë. Metalla. Pasaj Verona Berisha Franja. I vi gjithmonë në pritit e akordimin të minutave shtes. Tash për ka filluar dhe koha. Jones
Gjone, se për pak sa nuk shkakton autogol kotarja, dhe Gjone. Livan Jansori për Laznin. Ndërkohë tjetër ndalesë e lojës për të ardhur në ndihmë kotares. Presti. Vjeron e Berisha, Doçi. Faul. Dhe hyrja e Kotares. Vje vëshëllima e Manuela Rusës, Doçi. Pasaj Amadi. Curaj, Curaj dhe Gjesi Curaj, edhe njërë tjetër Arbenita Curaj, dhe dëvijimi topit, godija 8 nga këndi për Vlaznin. Tet me një godija të këndit, 0 me një shifre dhe goleve, dhe i pjesë të parë që ka parë më tepër në sulm skuadrën Shkodrane. Partizani pak ka qenë e rrezikshme në portën Shkodrane. Doçi dhe ndërhyrja e Spaos, edhe një tjetër në rrëmujë sipër largojnë lojtarët e Partizanit. Te vëshëllima e Manuela Rusës ka faull në zonën e rrefsisë së Partizanit, por ka ardhur vëshëllima e fundit e Manuela Rusës, mbyllet pjesa e parë pra 1-0 me golin e Megi Doçit në minutën e dytë. Me një pjesë e parë, si kurse e thamë, e dominuar nga Vlaznia, 8 godit e këndit e ekzekutuar nga skuadra Shkodrane. Ka qërë bërë rezikshme skuadra Nikolin Legës, për gjithë dhe vetëm një goli shënuar. 15 minuta pushime do t'jemi përsëri në transmitim të pjesës të dytë të ndeshës të futbolit të vajzëve Partizani Vlaznia. Rikthehemi edhe njërë në fushën e lojës në arenën e demave, jemi në prag të pjesës të dytë të ndeshës Partizani Vlaznia. 25 minuta e para kanë përfunduar 1-0 për skuadrën Shkodrane me golin e Megi Doçit në minutën e dytë, ndërkohë që pesashiet, lojtarët e bankilet e dyja skuadrave nuk ka bërë zëvendësime që në fillim të startit të pjesës së dytë, janë po të njëjtat lojtare. E topin e parë nga qendra do të luaj Partizani, por ka ende pritje. Bëhet gati Emanuela Rusta. Partizani në fushë e lojës me Spahun, Kotaren, Ferreira dos Santos, që ndërnë ende në pritje. Emanuela Rusta ja tek vjen dhe De Gjonaj. Pastaj Metalla, numri 7 Alvaranga, Lopez Ribeiro, Amaral Silva, Julia Mema. E përgjigjet Vlaznia. Ka ardhur pra vëshëllima e Emanuela Rusës, do duhet njësë edhe jërë topi, kanë hyrë me njërë në gjusë në fushën e Partizanit, lojtarët e Vlaznis, Vlaznia me Damjan, pastaj Vuksani, Presli,
Suraj, Verun e Berishën, Ramadanin, Franjen, Ahamadin. Ishet bejër Partizani. Ndërko, edhe në mungesë një tabele elektronike që duhet a kishtë sot ekipi pritës. Vllaznia ka lëvizur, pra dy zëvëndësimet e para janë pikërisht numri 23 Mustard, e cila ka zënë vendin e Preslit në qendër të mbrojtjes, dhe numri 26 Mustafa. Pra ka kryer dy zëvëndësimet e para Nikolin Leka, Mike Doçi. Ja kusës lojës Presli dhe Shuzilojës për përskua dhe shkodrane Ahamadi. Ndërko, jemi në goditje tjetër këndi për Vllaznin që është e nënta. Në kraun e djath të sulmit të Vllaznin shkon Arbenita Curaj ta luaj këte goditje këndi. Kjo goditje këndi, topi që shkon dhe është devijuar nga Spaush, ka mbetur dëmtuar për portierja e Partizanit për një qas. Shohim edhe njërë nga përsëritja. Ka vetëm rivënie fundore. Atëherë ndë tek Vllaznia, pra në vend të numrit 7 Ahamadi ka hyrë Mustafa, ndërkohë që Mustard është në qendër të mbrojtjes. Në vend të Prabusart ka zënë vendin e Verona Berishës, në, e cila ishte në mesfush, zhvendosja Preslit për para në vendin e Verona Berishës. Pra, këto janë dy zëvëndësimet, ka shlarguar Presli, ka hyër numër 26 Mustafa dhe shlarguar Verona Berisha, e ka hyër numër 23 Mustard. Dy zëvëndësimet e kë Vllaznia, ndërkohë që vjen dhe goditja e 10 nga këndi për Vllaznin. Takimi nga këndi. Nga kollë dërgon në mbrojtja Partizanit, për gjithë pritja fundit është e shkodraneve. Pikër ishe në nëmër 17 Presi që shohim edhe në qëndër të ekranit i edhe Mustard. Curaj. Pasaj Mustafaj. Dere shpejt e Partizanit. Një mbrojtje me 4 Vllaznia Franja. Mustard. Japon për një qas mundohet të rëmbej topin me talë. Mustard. Topi për portierin Damjao. Rivan i nësorë për Partizani. Gjeqi. Doçi. Doçi e Metalla.
pasaj dhe Alvaranga, Presley, por merë topin e Amaral Silvia Gjulia Metalla. Metalla në të ndërhyrët e Arbenida Curajt, godi i dënimi për Partizanit. E kralojt djatë sulmit. Ka probleme për numërin 10, Lopez Ribeiro. Shkojmë edhe nga ekranit. Jemi në lojtë ndaluar në këtë pjesë të dytë, ndërsa jemi në minutën e 52, mbedi gjithmonë në fuqi goli i Megidoçit. Lopes Ribeiro, që edhe cila shoqërohet i jashtë vijave kufizuese të fushës për të rihyrë pastaj kur t'i hapi sinjalin gjyqtari kryesor Emanuel Arusa, do duhet largohet dhe stafi mjekësor. Ka pasur shumë ndërhyrje sot, sidomos nga stafi mjekësor i Partizanit. Ka ardhur përshëllima e Emanuel Arusës, topi i Mebos, një trajektore krejtësisht të gabuar, vetëm rivën një fundore për Vllaznin. Franja. Topi për Megidoçin. Curaj. Ndërhyrën me njerë Kotarja për t'i heqë mundësin e kontrolit të topit Klaudia Borgjit. Livën jansuar për Vllaznin që rëksikutohet nga Arbenida Curaj. Megidoçi. Shvendoset lojë në kraun e djath. Edhe njerë Megidoçi, Marja, por ndërhyrën Kotarja. Eri goditje këndi për Vllaznin që shkon në 11-1 goditje këndit. Edhe njërë për në flamurit këndit Arbenida Curaj. Curaj, krosim shumë i ullët, kanë të hyrë Lopes Ribeiro dhe njërë Arbenida Curaj. Curaj, topi për Franjën. Franja. Franja ka shqetësimin e De Gjonaj, dy luftim kapitenesh, Franja. Sërish ndërhyrën De Gjonaj, edhe tjetër goditje këndi për Vllaznin. E 12-a. Rrimën jansorë për Shkodranet. Me topin dërduar Franja. Mustafaj. Goditin nga rreth 20 metra, vetëm rivën një fundore për Partizanit. Kamera shfokusur tek Megidoçi. Autoria golit vetëm të Vllaznis, e cila po shkon kështu deri fitores së 6 rallëzi në 6 javë kampionati. 18 pikë të plota nëse mbetën këto shifra dhe dominimi i plotë përsëri në këtë sezon në futbollin e Fevrave nga skuadra e Nikoli Lekës. Tjetër ndalesë e lojës nga Emanuel Arusta. Jemi në goditë dënimi për skuadrën në Partizanit. De Gjonaj pranë topit. Metalla. Pasaj Kotarja. Lopes Ribeiro. Franja.
edhe një Lopez Ribeiro në këtë kthim topi shumë metra pas që zotrohet nga portieria Spau, e cila ka pasuar më një herë për De Gjonen. Riva një nësore për Vaznin. Lopez Ribeiro. E marrin topin shkodranët, Megidoqi për vetën për balë Spaus, Megidoqi dhe nuk sharrin të shëlojë në dy korën bën topin e Spaus e pas edhe njërë tjetër kënë gullë Vlasnia. Curej dhe metalën, dërryja metalës, rivën janë sore. Borçi. Ndërhyrja e Alvarangës. Pasaj edhe njërë Arbinita Curaj, Megidoqi. Ndërkohë kanë mbetur e dëmtuar Arbinita Curaj. Sërish Vllaznia, goditja e numrit 21 Jones mbi traun e portës. Ndërkohë jemi në luajtë ndaluar në këtë ndërhyrje të Alvarangës ndaj Arbenita Curajt, por shojmë edhe njërë momentin e Megidoqit dhe ndërhyrja në dy momente e portierit Spau. Rivonjë funduar që ekzekutohet nga Spau. Lopez Ribeiro përpiqet të mbijë topin Mustafa Gjeqi. Lopez Ribeiro ka dy luftime, shkakton faull dhe Esmeralda Franja. Mustard bën më të thjeshtën, largon topin jashtë vijave kufizuese të fushës e rivën jansore për Partizanit, që afrohet në këtë mënyrë pranë zonës së rrepsisë së Vllaznisë. Alvaranga. Gjeqi. Alvaranga. Alvaranga. Pozicionohet Curaj, rivënje fundore për Vllaznisë. Vërton të mos jetë e rrezikshme skuadra shkodrane në portën e Partizanit. Pajderit e ori minutës së 60 vitës. Gjive zero për Vllaznin, ndërkohë goditje dënimi për shkodranet, faull ndaj Esmeralda Franjës. Topi gjatë, përpiqet ta marrë Jones dhe De Gjonen. Harkimi në zonë, Borçi nuk arrin ta rregulloj dhe t'i gjej kohën topit për ta goditur. Gjeqi, Curaj, Megidoqi, topi për e goditje këndi. Numërit në goditja këndit e 13 për Vllaznin. Ndërkohë kamera fokusohet tek Ramadani, e cila pati një moment për të tagotitur 4 këndorin e Partizanit. Shohim se çfarë do të prodhoi kjo goditje këndit Curaj. Grumbull dritar është përpara portierit Spau. Curaj. Pasaj edhe Franja, nuk e merë dot, me gjithë topi për Ferreira dos Santos. Mema. Faul.
dënimi për Partizan. Nga që falli i Claudia Borçit, 21 në kundërshtim skuadra shkodrane. Borçi, pasaj edhe Presli, Franja, Lirin Metalla. Gjeqi, Kotarja. Topi për Metallën, Mustafaj. Mustar krijohet kjo mundësi, Alvaranga, vetëm bëri vendje fundore, nuk e shfrytëzoi pasimin e gabuar të Mustar për portierin Damião Alvaranga. Rivendje fundore, një tjetër mundësi ideale ndoshta për Partizanin për të barazuar rezultatin në minutën 62. Sulmi i Vaznis. Doçi dhe Lopez Ribeiro. Doçi, pasaj Borçi. Mustafaj. Topi për Curren. Mustafaj. Faul në këtë përplasje kokë dhe kokë me njërën për lojtarëve të Partizanit, pra me Lopez Ribeiro, kam bedron e dëmtuar, vjen dhe kartoni verdh për Mustafaj. Kartoni par i verdh dhe nga Emanuela Rusta. Ndëshkohet numri 26, Mustafaj. Në përplasë kokë me kokë me Lopez Ribeiro. Ky ka qenë momenti në tentativën për t'i dhënë dhe ullë topit, është përplasur kokë me kokë me Lopez Ribeiro. Nuk ka arritur t'a godas topin në Mustafaj, po vetëm kokën në kundërshtarës. Duke se ka probleme në kockën e hundës, të paktën si pas shenjave që bëhet nga pjesa tjetër e skuadrës për Lopez Ribeiro. Dhe Gjona është pranë saj për dhe portierja Spao. Ndërkohja dhe delegati i Federatës Shqiptare të Futbollit Endi Hyta. Kërkohet me sa duket të thirret edhe ambulanca për Lopez Ribeiro. Dëmtimi duket që ka se ka është më i rëndë se çfarë mund të mendoj. Dhe do të vijë ambulanca brenda fushës së lojës për të marrë para Lopez Ribeiro. Dëmtimi i saj është i rëndë në pjesën e kockës së hundës dhe bëhet gati Partizani për zëvendësimin e parë, zëvendësimi detyruar të përcillet nëpërmjet ambulancës për një ndihmë të specializuar. Lopez Ribeiro na ndihmon regjiat, shohim edhe një herë përplasjen e saj me Mustafajn kokë me kokë. Jojmë të jemi në lojtë të ndërprerë për të ardhur në ndihmë pra Lopez Ribeiros. Ndërkohë që bëhet gati për Partizanin Katerina Simoni, numri 24 që do të zëvendësoj Lopez Ribeiro. Por, ndërkohë,
shkojnë edhe Delegati i Federatës Shqiptare të Futbollit Hendi Hyga, i cili është në komunikim në telefon, sepse me rregullore, nëse largohet ambulanca, do duhet të vi tjetra për vijimin e lojës. Pra, në mungesë të një ambulance nuk mund të zhvashdojnë ndeshje. Jemi në situatën që Lopez e Ribeiro do të përcillet pra me ambulancë për një dim më të specializuar. Vazhdojmë të jemi për minutash me lojt të ndërprerë, bëhet gati dhe Katerina Simoni të zëmëcoj Lopez e Ribeiro. Lopez Ribeiro. E kështu pra. E kështu pra përcillet me ambulancë Lopez Ribeiro. Ndërkohë do të shohim se çfarë do të ndodhë. Pra rregulloria është e tillë që në mungesë të një ambulancë loja nuk mund të vazhdojë. Ka një kohë të caktuar për të pritur. Zëvendësimi Katerina Simoni në vend të Lopez në minutën e 69. Pra, ndribi parë i Partizanit, ndribi detyruar. Largohet pra ambulanca e ndihmës së shpejtë në fushën e Partizanit në arenën e Demave. Me lojtarët e dëmtuar Lopez Ribeiro, të sigurisht që nuk bëjmë në ambetet gjë tjetër veçse të urojmë shërim të shpejtë brazilianës së Partizanit. E deri në ardhin e ambulancës rallës, skuadra do të vazhdojnë në nxemjer. Pra, siç e thap, ka një rregullore të caktuar që duhet të jetë me do e mos ambulanca për ndihmën e shpejt për vazhdimin normalisht të ndeshjes. Nuk mund do të ndryshe një rase që ndodhi në futbol. Në kategorinë superiore, pikërisht në dy javë më parë, ndeshja në Lushnjë e Tirana-Vllaznia pati gati 20 minuta shtesë deri në ardhjen e ambulancës që çoi lojtarin e Vllaznisë për ndihmën e shpejtë pas asaj kapsole. Ndërkohë shohim disa nga përsëritjet, goli i Megi Doçit, derisa të jemi në lojë normale. Apo e javë më parë edhe klubi i Kuksit,
që gjobitur nga Komisioni i Disiplinës dhe Etikës i Federatës Shqiptare të Futbollit për vardhim në vënies të ambulancës. Ja të gjithë në zbatimin rigoros të rregullores, sepse nuk mund ndodhë ndryshe. Vazhdia që bëhet pra gati për fitoren e 6 radhës, ndërkohë për Partizanin do të jetë humbja e parë. Jemi në transmetim të drejtë për drejtë në rrjetin e radio televizionit shqiptar. Java 6 e kampionatit të femrave, por për shkak të dëmtimit të rënd të Lopez Ribeiros, jemi në lojë të ndërprerë. Ndërkohë do të vijoj loja, sepse ambulanca që ka marrë lojtar Lopez Ribeiro nuk është larguar. Jemi në lojë të rregullt, jemi në minutën 73 të takimit, faull, godije dënimi, ndërhyrje ndaj Megi Doçit, kam bërë të dëmtuar Megi Doçi. Pra topi të Arbenita Curej. Arbenita Curej. Franja. Pasaj Metalla. Topi që zëtërohet nga Mustard. Franja. E dërko ambulansat ka pritur një gjëra tjetër, ka ardhur dhe ajo që duhet të qëndrojë në gatishmëri dhe është larguar ambulansa që ka marrë Lopez Ribeiro. Gjithçka në rregull, jemi në goditjen e 14 të këndit për Vllaznin. Pran këndit Arbenita Curej, 14-1 goditë e këndit, 1-0 shifrat e golave. Spao në këtë dalje të vështirë, tjetë goditë e këndit për Vllaznin. Një 15-a. Metalla, pasaj përpiqet edhe Curej. Franja. Franja. Parkim në zonë, merë topin dhe djonej. Metalla. Topi për por pozicion i ashtë loje, thot e Djena Kapgjiu për Ardvarangën. Elis me shpeci loje në Franja. Dhe Gjonej. Arkimi nga e Djatha Doçi në këtë gjuajt e fluturinë, si që nuk u mërvesh. A ishte gjuajtje, a ishte paskim, por vetëm riva një ansorë për Partizanin.
tjetër do hyre Manuela Rustos, godije dënimi për Partizanin. Ka betur e dëmtuar Amaral Maria Silvia Giulia. Ja dhe kapitinja Vlasnisë Smeralda Franja. Mate dhe Vuksani. Shojnë edhe njerë pozicion i ashlojt të Alvarangës. Borqi. Jones Borqi për sëri probleme në marje në topit numri 9 i Vlasnjës dhe ndërhynë dhe Gjona e vjen goditja e 16 nga këndi për Vlasnjë. Që ishë nuk ka nuk gjenë kohën Klaudia Borqi topit. Curaj nga këndi. Curaj. Topi lartë dhe me shpinën e kokës. Njëra për lojtarëve nga të Vlasnjësë. Pastaj Doçi dhe vetëm rivënje fundore për Partizanin. Ndërko Claudio Borqi. Claudio Borqi ndalon lojën e Manuela Rusta. Edhe 12 minuta deri në përfundim të krejt takimit. Doçi. Kombinimi me Mustafajn, pasaj Curaj. Curaj. Ndërhyrja e numër 7 e Alvaranga. Livën jansore për Vlasnjë. Topi në duar të Spauzi edhe bankina e Partizanit me ndime strajirën Berta Lako. Curaj. Spau. Topi ndërduar. Në përfundim të ndeshjes të timit dhe të trajirë të skuadrë. Doçi. Pasaj dhe Ramadani. Ramadani në këtë goditje dhe goli dytë. Shumë i bukur goli i Ramadanit. E ka gjetur përsëri krejtësisht të papërgatitur Spaun, topi që përfundon në krahun e djathtë të mbrojtësës së katër këndorit të kuq. 0-2. Shënon pra edhe Ramadani me një gjuajtje nga rreth 20 metra në minutën e 80. Doçi në minutën e 2 dhe Ramadani në minutën e 80 dhe 2-0 shohim edhe njëherë nga përsëritja. Një goditje që duket sikur ka përfunduar në formën e një parabole që është prerë mbi kokën e portierit Spau. Alvaranga dhe Arbenita Curaj. Arbenita Curaj. Rivënje fundore. Dërin dhe Gjonaj. Franja.
pastaj do hyn edhe Simoni. Franja. Megiduçi. Në kombinim me Franjën, e cila ka arkuar, ishte në fakt Mustafa. Mustafaja që kombinoi me ishte Borçi që kombinoi me Franjën. Ndërkohë që me Doçi ishte në zonën e rrepsisë Partizanit. Dëgjonaj. Borçi. Pasaj dhe Mustard. Megiduçi. Mustard. Presli. Topi që këtët për Vuksanin. Ramadani. Nisët me njërë në sulim dhaznia. Ndërko ka probleme për Megiduçi. Ka një karton të verdh për njërën për lojtarëve të Partizanit. Me sa duket numri 99 Gjeqi e ndëshkuara e dytë në këtë sfidë, më parë Mustafaj dhe tani Gjeqi. Pra kjo është ndërhyrja ndaj Megiduçit. Afrori gjithë të gjithë në momentet e diskutushme në këtë sfidë të futbolit të femërve. Që në vetë vetë duke të qetë, por gjithmonë ka surpriza herë të këndshme dhe herë të pakëndshme. Shohim edhe njërë golin e Ramadanit me këtë trajektore që ka përmenduar në këndë në kraun e djathë për tjerë Spaoja dhe Aurora Seranaj. Që gjithësësi nuk është knaqur me këtë paraqitje. Kemi goditë dënimi për vllaznë në krahun e djathtë të sulmit. Franja bëhet gati të harkojë. Franja. Franja topi lart Mustar nuk arrin të godas. Vjedhë ir këngul vllaznia me Preslit. Topi për Arbenira Curaj. Curaj. Megiduçi. Përsëri Franja në kraulë i djathtë. Franja. Franja në fundore. Franja dhe në prekja e fundit e numrit të 6, Ferreira dos Santos, goditja 17 nga këndi për Vllaznin. Tashmë kanë lindur dhe temperaturat e ulta. Rrimë një fundore për Vllaznin. Metalla. Metalla. Alvaranga dhe një herë tjetër pozicion jashtë loje për së dyti Edina Kapxhiu. Topi për Shkodranit. Ramadani i drejtohet zonës Partizanit. Borçi. E kjo marje jo e mirë topit nga Jones. Sulmi Partizanit, Alvaranga, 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 vetëm me rivënjë fundore. Shkon deri në fund, por nuk arrin të godasë si duhet Alvaranga.
edhe në ato pak mundësi që i jepen për të ngushtuar rezultatin. Dy-tre herë në pozicion gjashtëluje, një gjuajtje e shpërdoruar. Pra, duke se nuk është, sikur nuk është dita Alvarangës sot. Do të presim edhe akordimin e minutave shtesë, nërsa kemi hyrë në 3 minuta e fundit, për do tjetë e vështirë të kuptohet, sepse sikur se e thamë edhe në momentin e zëvendësimeve, në fillimin e pjesës 2 të skuadrës shkodrane, mungon tabela elektronike sot në arenën e Demave. Çka do duhet të jetë? Dhe është normale për çdo ndeshje të nivelit të lartë. Pa që rëndësishme sa kategoria superiore dhe kategoria pare, djemëve është dhe futbolli femërë. Dhe në i farë mënyrë, Partizanit si klub nuk i shkojnë ndoshta këto neglijenca. Në kohë për Vllaznia bëhet gati për zëvendësimin e tretë, jashtë fushës së lojës, Fernandes Modesto Tauna. E largohet pra numri 21 Jones. E në lojë. Numri 15, Fernandes Modesto Tauna, në minutët 89, ndrimi 3 tek Partizani, tek Vllaznia. Dëgjoni. Pi që ndërtoj këndër sulë në skuadra Partizanit. Alvaranga. Bertovin Franja. E pas i biga buori, curret. Bertovin Simori. Borqi. Ndërhynë edhe Spao, eri vënë jansori për Vllazninë, cila mbetet në gjysmë fushën e Partizanit. Kotarja. Edhe Partizani bëhet gati për zëvendësim. Faulli i Curret, e kanë mbetur një tjetër lojtar e Partizanit të dëmtuar. Në këto përplasje, trup më trup. Edhe njërë tjetër. Ja dhe lojtarja. Bëhet fjallë pra për numër 17. Bleona Koka. Gjeqi që është dëmtuar në këto përplasje me Mustafajt. Me Curren. Nërko largohet pra. Largohet Kadriu, e në lojë Koka në minutën e 90, tash për ka njësur dhe koha shtesë. Metalla, Doqi. Përse i Doqi. Se ishë për klasje. Vazhdo lojën me Emanuel Arusta. Ramadani. Franje, pasaj Borqi e Simoni, vonohet për sëri Borqi. Borqi.
Praja një, praja gjithsej 11 minuta shtesë, nisur dhe nga jo ndërprerje i gjatë për t'i ardhur në lëndim Lopes e Riberos, e cila u largua nga fushalojës në përbjet ambulancës për një dim më të specializuar. Në të përplasë kokë më kokë me Mustafajnë. Rivën jansorë për Partizan. Ndërkohë kërë vetëm Rivën një fundore. Deri përfundimit minuta 3 shtesë, Vllaznia gati për një tjetër zëvendësim. Është fjala për numrin 6 të Vllaznisë, Caka. Zëvendësimi 4 i Vllaznisë. Bëhet gati pra. Lajë që largohet. Numër 17 Presli e në vend të saj Caka në minutën e 4 shtesë. Presi që nisi si qendër mbrojtëse dhe më pas në pjesën e dytë luajti në qendër të mesushës, ndërkohë zëvendësimi i Rallës tek Partizani. Largohet Amaral Maria, Silvia Gjula, në luaj Santos Silva, Milena Dejane. Ndërimi 3 tek Partizani. Vuksani. Doçi. Dedjone. Hirvën janë sorë për Vlazin. Suraj. Ka shpër ka dëruar pozicionit me Esmeralda Franja. Franja është zhvendosur si mbrojtëse e djathtë e Suraj në mesfush në qëndër, nërko ka mbetur e dëmtuar për sëri me Gjidoqi. Franja. Dhe Gjone dhe Borqi. Rioni Ansori për Partizanit. Ky është momenti kur është dëmtuar Miki Doçi në këtë përplasje me Gjeqin. Duke se kur ka qenë një dy luftimi për hershëm midis Miki Doçit edhe Gjeqit. Vuksani. Tjetër zëmëtësim të kë Vllaznia i Pesti, bët gati pra numër 20, Vrucaj.
Jemi në minuta 7 shtesës, për lindje 10 minutash që ka dhënë gjyqtarja 4, Kesi Tafili Mustart. Damjao. Përsëri Mustart. Megidoçi. Megidoçi dhe Gjeçi, Megidoçi. Zhvendos gjithçka në krahun e djathtë, atje ku pret. Caga. Ka një pozicion i ashtuar edhe ndrimi i rallës tek vllaznia i fundit për Vrucaj në vend të numrit 3 Arbenita Curaj në minutën e 8 shtesë. Franja. Rikjen edhe një tjetër pozicionin e vetë. Franja. Ramadani, autori e golit të dytë të Vllaznisë në minutën e 80. Doçi në minutën e dytë, Ramadani në minutën e 80 dhe 2-0. Saka. Pasaj edhe Mustafaj. Ndërvirje tjetër, është për gambetur një tjetër letarë e Partizanit e dëmtuar, mirë për lë avantajin, gjyqtarja e Maruela Rusta, Partizanit që nisët në këtë kundur sulbë. Tashmë tek sa kanë mbetur 2 minuta nga shtesa, presin vetëm vëshëllimin e Manuela Rusës, një ndeshje që tashmë ka marrë verdiktin e saj, pra me fitoren e 6 rallëzi në 6 javë të kampionatit të Vllaznisë. Vazhdon Vllaznia të mos njohë kundërshtar në kampionatin e vajzave. Dhe në përfundim të fazës së parë kanë mbetur dhe 3 javë. Borçi. Franja. Arkibi i saj edhe nuk arrin Borçi, largon Simoni, pasaj edhe Mustafaj. Mustafaj drejtën e duart e portierit Spao. Doçi. Franja nuk arrin ta godas topin me kokë, merr topin pasaj dhe Ferreira dos Santos. Mema. De Gjone. Doçi. Doçi që i drejtohet portës, ndoshtë është sulmi i fundit i Vllaznisë. Zotëri Spao. Mustard. Vjek.
Vje këtu vërshëllime e fundit e Emanuela Rusës, 2-0 për Vllaznin, Doçi në minutën e 2 dhe Ramadani në minutën e 80, humbja parë për Partizanin në 6 javë kampionati, fitore 6 rallëzi për Vllaznin, kështu pra 18 pikë të plota për skuadrën kampione në fuqi. Atëherë jam me njërë pas ndeshës me trajnerin e Vllaznis Nikolin Legas, pari urime profesor për fitoria 6 rallëzit 18 pikë, duke se kjo Vllaznis sikur nuk ka kundërshtar në kampionat. Të them të drejtën, kjo ishte një ndeshje me Partizan, ishte një rival i Jonit që është për Final Four, dhe them drejtën unë sot jam i kënaqur vetëm me rezultatin e ndeshjes, nuk jam i kënaqur çka tregun vajzat në fush, performancën e tyre. Shpërdorim shumë raste, gjë që ne si ekip nuk na falet, shpërdorim atë shumë raste. Por në përgjithësi loja na kontrollua me gjithçka, nuk ka se vumë ndyshim rezultatin, por jam thash siç thash, jam e pa kënaqur me shpërdorimin e shumë të rasteve, kështu që ne nuk duhet më nënot ja gjë, sepse na kanë lojtarë cilësorë mbrand që nuk është normale shpërdorin gjitha raste. Gjithsesi kemi javën vazhdim që do t'i korrigjojmë ata veprime, ata gabime që kanë bërë vajzën në fush. Ndoshta lloji kundërshtarit i bën i ia ul motivimin ekipit. Jo, kundërshtari nuk ka sa shtypen, se tha, si që thash ma përpara që një kundërshtar rival për Final Fourin, por kundërshtari unë përgjëzoj për lojen që të regu në vajzët e Partizanit fushën lojës, por jam i paknaqën me veprimit e vajzëve tona, si do mos në metrat e fundit para porës në finalizimin që nuk duhet në odhën kjo punë. Me gjithë dhe qëfar duhet prisim ka Vllaznia në vazhdim, kërë në kohën që nuk keni as barazimës humje? E Vllaznia ka vite që nuk një, humje jo po as barazime, kështu që Vllaznia gjithmonë punon për matë njërën që të arrisin sa më tepër nivelin e futbolit, kështu që në Vllaznia priten gjithmonë gjanat bukra. Faleminderit dhe sukses. Faleminderit për jush. Atëherë jam edhe me trajnerin e Partizanit Aurora Seranaj. E para që do të pyes cila është gjendja e Lopes Riberus pas atij dëmtimi. Sipas informacionit që kam, mendoj që aktualisht ka gjithë mbështetjen dhe kurimin e duhur nga doktorët. Pas pak minutash do nisem unë në spital që ta shohim dhe do të japim gjithë ndihmën e duhur që do të jetë nevojshme. Cili është dëmtimi? Dëmtimi është në hund, mendoj që ka ndodhur një kontrast në ajër kok në kok, por që gjëja që ndodhi në futboll, uroj që ta kaloj me kaq. Okej. Okay. Ndërkohë, kjo ishte ndeshja që duhet ishte parë më mirë tek Partizani, portieria dhe mbrojtja. Pra, keni psuar humbjen e parë, keni psuar golin e parë, duke se ku nuk shkojnë në momentet saktuar portieria Spao. Çfarë ndodhi me Partizanin? Të drejtën nuk është e lehtë luash me një skuadër luksi, ishin përgatitur shumë mirë, jam shumë krenare për vajzat që dhanë maksimumin, ka episode në lojë që ndodhin, nuk mund të ndalim këtë gol i parë që sepse u riorganizuam. Nuk po them për në tërsi fazat defensive. U riorganizuam, mund kishim bërë pak më mirë këtë pjesa e daljes, e kohës, kjo na penalizoi pak më shumë, por që them si lojë kundër një skuadre kaq të mirë, mendoj që jam krenare dhe kanë dhënë maksimum. Një të fundit është kaq vështirë realisht ta mundësh Vllaznin, sepse po themi që Vllaznia është pa kundërshtarë në kampionat. Është e vështirë sepse ka 10-12 vite investim, normalisht siç e thash një skuadër luksi, por që gradualisht ne kemi bërë një punë shumë të mirë dhe këtë vit dhe vitin që kaloi jemi duke u rritur dhe ne gradualisht si skuadër. Faleminderit dhe sukses. Faleminderit. Këtu i vjen fundi transmetimit ton, prapë Vllaznia ka fituar 2-0 me Partizanin me golat e Doçit minutën 2 dhe Ramadanit minutën 80 dhe kjo ishte fundi javës së 6 të kampionatit të futbollit të femrave nga Arena e Dembave për Radio Televizionin Shqiptar Gjergj Gjyshka.